Për shembull, shumë vite përpara ju e mbani mend Linda Halimin. Linda Halimi ka qenë një vajzë, le të themi, me forma shumë të egzageruara. Sot ajo është një artiste e vërtet, ka një zë të shkëlqyer, por askush nuk diskuton zërin e saj. Të gjithë diskutojnë performancën fizike të saj, pra çfarë forma shtrupore të bukura ka bërë Linda Halimi. Dhe Linda Halimi nga momenti i parë deri në momentin e fundit është e kuruar nga Anila. Thjesht tani sa kohë tutesh? Me Litën ka qenë një problem shumë i madh, sepse në natyrë kemi parasysh një person që është shumë bipesh, natyrisht ka abuzuar dhe vazhdonte të abuzonte për një kohë caktuar. Më ka qelluar që ta mbyll në çelës, në qendrën time, dhe qendra ishte dy kate mbi dyqane, domethënë i binte gati kati katërt, dhe ajo lidhte çarçafët, edhe porositë Coca-Cola edhe pica.